Nga policia është raportuar se në rrugën Gani Bajrami në Prizren, dje rreth orës 17:15 minuta në një shtëpi është përfshirë nga zjarri në rrethana ende të panjohura. Me këtë rast kanë mbetur të lënduar dy persona të cilët janë dërguar në spitalin rajonal të Prizrenit për të kërkuar ndihmën mjekësore. Kështu thot policia e Kosovës përmes një komunikate për media. Policia me të tjeshtën se njësit për kacet të zjarfiksit kanë dalë në vend ngjarje dhe kanë lokalizuar zjarin, kurse njësitet për kacet policore janë duke hetuar rastin lidhur me këtë zjarë.